Përshëndetje, unë jam Flamu Shalin nga firma Fokus Strategi GmbH në Lucern. Dhe, si që dini në këtë javë, kam publiku platformen matematik.ch, ku shfaqen regullisht video të matematikës, si mbështetje për me kalu maturën. Kam marrë reagime shumë pozitive në këtë ditë, dhe gjithashtu pyetje në lidhje me temat të ndryshme të cilat do ju përgjigjëna në ditët në vijim. Në të njëjtën kohë isha me shfrytëzuar rastin dhe me ju tregu për një, apo me ja jap një motivacion në lidhje me matematikën, do të thotë nëse jeni dy vitet e fundit të matematikës dhe mëson përmes videove të mia, suksesi do të jetë me ty, dhe gjithashtu pas të kryer maturën, do të pret një treg shumë interesant të punës. Ndoshta nuk e dini, por si shembull në Zvicër paguhet për një mësues të matematikës privat deri 30 frank ora. Do të thotë është mënyra me mësu përmes video incizimeve, por mënyra të mësimit privat është shumë më eficient dhe shumë më mirë e më e kuptueshme. Por ajo kushton shumë. Dhe për atë arsye, nëse ti mëson sot, do të thotë matematikën, pas një viti apo dy, edhe mëson gjithashtu gjuhën gjermane, je në gjendje prej Kosovë me jap mësim përmes ndonjë ekrani direkt, do të thotë një nxënësi këtu në Zvicër, mësim privat online në matematikë. Dhe mundesh me kërku deri në 20 frank për orë. Dhe nëse nuk e mëson gjuhën gjermane gjithashtu, ka shumë shqiptarë këtu në Zvicër të cilët janë gati me pagu për mësim online në matematikë, do thotë, thjesht duhet me gjetë njëri tjetrin dhe pastaj edhe nxënësi këtu pagun një çmim pak më të voleshëm, por dhe nxënësi atje, i cili pastaj do shkon në studime, do të ketë një mundësi për të hyra apo të ardhura të mira. Do thotë nëse punon 5 orë në javë si mësues i matematikës online, 5 orë ka 20 euro, 100 euro në javë, në muajt mundesh me fitu deri në 400 euro, me vetëm 5 orë në javë. Ky ka qenë motivimi për sot. Sot është data 6 dhjetor 2020. Ju uroj një ditë të mbarë, të qetë, të pushueshme dhe kaloni mirë, dëgjohemi sa më parë.